Rikemi sërish në studio, miqdashu, kemi ndjekur recetën e ditës dhe tani kam një super lajm, një lajm shumë të mirë për të gjithë ju abonentë të platformës digjitale Tring, sepse platforma digjitale Tring nga data 1 mars ka bërë kalimin e transmetimeve satelitore në formatin MP4, duke shtuar numrin e kanaleve në 50 dhe duke rritur cilësinë e transmetimit. Të gjithë abonentët ekzistues që kanë në përdorim një dekoder të vjetër satelitor Tring, duhet të bëjnë ndërrimin e këtyre aparatëve me aparatin e ri HD satelitor dhe kartë smart. Të gjithë klientët të cilët janë të pajisur me dekoderet e rinj HD apo 3D duhet të bëjnë kërkim manual për të listuar kanalet e reja ose të lënë dekoderin në standby. Përfitoni sa më shpejt nga oferta për aparatin e ri HD satelitor nga 8900 lek me 4900 lek për abonimet 3, 6 dhe 12 mujore në Tring satelitor. Për më tepër informacion mund të klikoni në www.tring.tv. Dhe pas këtij lajmi unë dua që të prezantoj pjesën e fundit të programit, sepse ashtu si kurse e kam anonçuar që në fillim transmetimit të drejtë për drejtë, do të përfshim në lojën e ngjarjeve një personazh. Më tepër se sa fjalët e mia, flet ky gol. Έχει τα από πίσω ο Κασιάρος, δεν βρίσκει το κοντρόλ όπως θα ήθελε, τον έκοψε ο Φορτούζη και ο Λαβάλ για τον Γεωργιάδη. Γεωργιάδης που πέρασε από τον Κασιάρο και πετάει για τον Φορτούζη. 2-2. Οι παίχτες του Ηρακλή με αυτούς της Λάρισας. Η προσποίηση από τον Φορτούζη είναι όρθιος, η ευκαιρία τον Ηρακλή. Προσποίηση, μία ακόμη το σούτ από τον Φορτούζη, γκολ. Ο Ηρακλής στις καθυστερήσεις. Fortuzi, i cili është i ftuar sot në studion e dita ime, përshëndetje mirë se ka ardhur. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Në periudhën kur luaje me Iraklis në Greqi, një gol i cili bëri shumë shpejt gjyrën e botës Fortuzi, edhe që ti pa diskutim mundjeve krenar për veten. Po, është nga golat më të bukur të karrierës sime. Ishte një gol që sot e kësaj dite mua më nderon dhe më bën kam bërë një të paktën një lloj emri te tifozët e Iraklisit dhe është zgjedhur edhe goli më i bukur në 100 vjetët e Iraklisit, ky gol. Ka qenë, domethënë, pavarësisht se po të shikohet kështu vetëm thjesht, nuk është se ka qenë vetëm thjesht një gol i bukur nga mënyra e ekzekutimit, por ka qenë një gol shumë decisiv, sepse mbas këtij golit ne kishim pothuajse kishim rënë nga kategoria dhe me këtë gol Iraklisi shpëtoi kategorinë. Bën tre fitore rresht mbas kësaj ndeshje. Pra, jo vetëm i bukur, po nga ana tjetër edhe i rëndësishëm. Nuk ka qenë vetëm ky gol që ka shënuar arritje në karrierën tënde, sepse le të themi se numëron 5 herë kampion i Shqipërisë, 4 kupa republike, 4 superkupa. 2 herë ka fituar Kupucën e Artë si golashënuesi më i mirë i vitit në vitin 2001 dhe 2002. Gjithashtu, në vitin 2002 është renditur ndër 10 sportistët më të mirë të Shqipërisë. Fortuzi? Këto janë normalisht si karrierë e gjatë futbolistike do thosha unë, jo vetëm si golashënues, si futbollist, por gjithashtu edhe si trajner. Ku ndjehesh më mirë? Në pankin apo në fushën e lojës? A dyshim fushën e lojës, unë pankinën e kam provuar shumë pak, më kanë nuk e qenë hapat e parë që mund të kem filluar karrierën time si trajner, por në fushën e lojës kam jam ndjerë më mirë, mbas edhe talenti, mbas edhe përvoja shumë vjeçare që kisha në fushën e lojës ose që fëmi që jam rritur patën në atë fushë, besoj që ndje më mirë dhe atë e kam dhënë base më shumë. Okay, përse sa për trenerin ka qenë hapat e para, ka qenë fillimet e më shumë kur lën karrierën mundohet të merret në trenerin, por pozicioni i qenit fushë është më komod. Tjetër gjë, aq më tepër kur e gjithë tifozeria bërtet gol Fortuzi. Dhe ne mbajmë mend shumë golat e tut edhe tek ekipi i Tiranës, madje ke edhe një pseudonim që lidhet me të. Ëh, si quhen? Zogu, Zogu. Zogu i Tiranës, po. Zogu i Tiranës. Sa? Nuk e di, është një epitet që më kanë vënë tifozët e Tiranës, nuk e di mbase nga bërësia ime, nga imësia, mbase nga mënyra e lojës që mund të kem qenë pak si imët, por besoj që është një mbase edhe një lloj përkëdhelie që bëhet fitorues në fushë. Mbase nga shpejtësia që mund të pasur veprimet në fushë ose brenda zonës, kanë qenë tri blues. Domethënë
Zakonisht tifozët gjenë në një epitet për krijuar një lloj afrimiteti ose një lloj debulese që mund të kenë me lojtarët. Kjo është një lloj përkëdhelie, pavarësisht se në përrrethe ose në fushat kundërshtare mund të bëjë edhe si një objekt sharje, por jam ndier mirë paktën dhe kam qenë i vlerësuar paktën aty fos Tiranës. Por nuk je mjaftuar vetëm me futbollin, Fortuzi. Ke hyrë edhe në politikë, që prej vitit 2011 ti je kryetari njësisë mini bashkiake nr. 9 këtu në kryeqytet. Pse kjo zgjedhje? Fatikisht kjo ka qenë një zgjedhje e momentit e imja, për vetë faktin sepse shikoja që sporti në Shqipëri përveç anës futbollit, më thënë anës kur ne luanim fushën e lojës, anët e tjera, drejtimi, menaxhimi, qenurit trener, nuk funksionojnë në të shkallën e duhur, domethënë që mua më pëlqen që ndihesha komod. Pavarësisht se unë akoma jam pranë futbollit, pavarësisht se unë merrem ose ndigjoj gjithë ditën ose e kam në fokusin tim futbollin, përsëri shikoj që akoma nuk është në atë gradë në cilën mund të ndihesh mirë, mund të punosh i qetë, rehat, pak të në shkallën drejtuese të futbollit. Nuk kishte përqëllime financiare, Fortuzi? Jo, absolutisht. Nuk kishte ky synimi i parë, sepse thua që futbolli vjen deri në një pikë edhe pastaj me çfarë do merresh tjetër? Jo, mendoj, domethënë në sport, sportistat përgjithsi mbarojnë karrierën e tyre në moshën 35-36 vjeç, pastaj vazhdojnë me të qenurit trener, ekipet e mosha, ekipet zinxhir, mund të bësh drejtues një klubi. Domethënë ka mënyra ose ka vazhdon përsëri në fushën e sportit. Por dhe nuk është, po ta kapësh nga ana financiare, mund të mendosh më mirë përsëri nga ana financiare mund të jesh në sport, sepse edhe pagat janë pak më të larta, pak më të mirë, por ajo që nuk të ndjen, nuk ndjen që të ndihesh rahat, të bësh atë që don, të kesh atë presionin e vazhdueshëm mbas edhe niveli i presidentave, niveli i drejtuesve nuk është ai optimal. Kuptohet, është një periudhë tranzicioni edhe në futbollin shqiptar, sa të kalojnë në privatizime, akoma ka diku është shtet, diku është privat, domethënë ka problematikat e veta. Mirë, nga pjesa financiare të shkojmë pak tek miqtë tua, sepse ne sot qëllimisht kemi përfshirë në një lojë të miqve, duke ditur që ke edhe ruar raporte të shkëlqyera me ta. Do të ndjekim tani në ekran një ndarje në katërt, përveç te janë tre pikë pyetje, pas së cilës prej tyre fshihet një mik i Indrit Fortuzit dhe ti do përpiqesh të gjesh nga ngjarjet që unë do trofej. Okej, isha e qartë? Nisim pa humbur kohë me të parën? Dakord. I surprizuar, po të shoh tani, po gjithsesi dëgjoja ngjarjen. Ka qenë trajneri i Bosnjak Haxhi Abdit. Ishim në fazë përgatitore për Kupën UEFA. Trajneri na kërkoi që të bënim një test të 100 metërshit dhe Indriti që e kishte më për test më tha, po ky ku e gjeti këtë test? Unë kam me bezdi dhe mund të dëmtohem. Ndërkohë ky test bëhej një nga një me radhë futbollistët njëri pas tjetrit dhe ju filluat që të vraponit. Kur erdhi thot momenti i ndritit, ai arriti deri në 20 metrat e fundit, sepse u dëmtua gjatë vrapit, dëmtim që i kushtoi shtrenjt, sepse e la plot 6 muaj pa luajtur. Po, është e vërtet, është e vërtet, në të vërtet, ka qenë një moment fundit stërvitjes. Tani nuk po kujtohem se me kë kësh bërë kjo bisedë, po ka qenë fundit stërvitjes. Këtë duham të dim, dhe se kush ne ka të reguar këtë ngjarje? Ka qenë fundi stërvitjes dhe të më thënë disa sprinte në fund fare, ku në ndjetë trupi lodur, me e kisha si të më thënë si me Sokol Bulku. Sokol Bulku, je i sigurt? E shohim foton nëse bëhet fjalë për Bulkun apo jo, dhe është ai. E kemi në linjë telefonike, përshëndetje Bulku. Përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi, faleminderit shumë për bashkëpunimin. Asgjë, kënaqësi dhe nga ana ime. Po kur po folëm dje bashkë, çan të surprizës, s'm fejo. Sokoli është një nga shokët e mi më të mirë dhe i vetmi që mund t'i mbaj kaq mend me imësi to gjëra, domethënë që kanë ekzistuar në fushën e futbollit ose gjatë kohës dhe unë edhe kur duhet kujtohem për diçka pyes Sokolin sepse Koli ka qenë nga shokët e mi të dhomës, shokët e mi. Perfekt edhe me memorien. Patjetër. Mirë, Bulku. Atëre, 6 muaj pa luajtur Fortuzi apo jo? Si ishte jeta e ti pa ngjyrat e futbollit, pa fushat e gjelbra? Na kujto pak atë periudhë. Rrat pa përshëndesin Dritin, edhe juve për emisionin. Faleminderit. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë për të. Sepse thash, ishte një dëmtim që nuk erdhi nga ndeshja ose nga një stërvitje e fortë, por ishte një dëmtim kështu, domethënë, shumë i vetueshëm. Dhe po më thotë mbaj mend që po më thotë, "Oh, sa po përtoj kush e bën këtë vrapim, edhe do dëmtohem, ndjej që do dëmtohem dhe me vërtetë ashtu ndodhi."
Qartë, e kishte parandjen? Ka qenë shumë e vështirë, sepse është detyruar të shkojë në Austri, të bëjë ndërhyrje, dhe do më thënë e ka vuajtur shumë atë dëmtim. Mhm, e ka vuajtur shumë? Pa, dhe gjë që ndikoj edhe në karrierën e ti, sepse pavarësirë se më mbrapa, ndritje e mori vetëm, po në atë kohë ka qenë në formë edhe ndikoj, nga ana psikologjike dhe nga ana sportive. Bulku, ne si publik e njohim për një person shumë të qetë, Fortuzin. Është e vërtet? Apo edhe ai ka ato momentet e veta që nuk duhet i dalësh përpara? Ja, Indriti ka qenë një person shumë i qetë dhe shumë i edukuar në krahasim me disa sportistë tjerë që kanë qenë karakter të, domethënë, të egër ose karakter të vështirë. Ai njihet për, domethënë, njeriu e edukuar dhe në jetën e përditshme, kështu që unë kam pas fat dhe kam fat që e kam njohur gjatë gjithë jetës si sportive dhe jetës që sepse ne rrim shpesh bashkë dhe konsumojmë, domethënë, një pjesë shumë orë dhe shumë kohë bashkë. E qartë, mirë Bulku, të falenderoj shumë edhe të përshëndes edhe një herë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Edhe unë ju përshëndes. Faleminderit. Okej, përpara se të kalojmë te dy ngjarjet e tjera, shkëputemi vetëm për pak çaste publicitet, e rikthehemi sërish. Publicitet. Okej, okay, sërish të studio miqdashur, po e vazhdojmë lojën e ngjarjeve deri tani 1-0. Sa kështu duhet të folur në gjuhën futbollistikeve ty. Të shkojmë tek ngjarja e dytë. Ishte viti 2000 dhe Tirana kishte një ndeshje me Fierin, po në këtë qytet. Përpara ndeshjes, tifozët filluan që të bërtisnin dhe të ofendonin. Për herë të parë, thot Fortuzi acerohet dhe u afrohet duke u thënë: "Çfarë keni me mua? Çfarë ju kam bërë?" Kur fillon ndeshja, ai bën 5 gola dhe ndeshja përfundon 5-0. Kur bëri golin e fundit, ai iku menjëherë në dhomën e shpeshjes. Po, ka qenë një ndeshje shumë e bukur. U acarove më në fund një herë? Jo, u acarova sepse isha viti sa kisha ardhur nga Greqia dhe biles po më shanin shumë, po më ofendonin, biles dhe greqisht disa. Dhe hera parë që më mund t'i kthehem tifozët dhe që kishit, do më thëmë, ishte fillimi kampionatit, nuk ishte ndeshje tensionuar dhe nuk ishte ndonjë arsye, do më thëmë, mas Fieri nuk është se ishte vit ndeshja 2 ose ndeshja 3 e kampionatit. Edhe u ndjeva pak shumë, do më thëmë, që kishin. Neville Dede? Jo. një tjetër. Nuk më kujtohet se kush mund të këtë qenë. Kjo edhe një emër edhe nëse nuk e gjojmë pas ta... Ardian Mema? Jo, atere, dëgjoje sepse kemi linjë telefonike dhe ndoshta kupton nga zëri. Përshëndetje, shtë, mos e thuaj emrin. Përshëndetje. Po, me kë flasim, shtë, mos e thuaj emrin. Po, dhe përshëndetje një gjojmë edhe njërë flit. E pyes unë të kuptoj a e ruan sekretin. Po, të lutem, do flasësh pak për Fortuzin? Si e njërë, mirë. Pak fare. Pak fare, që të dëgjojmë edhe pak më shumë zërin. Për Indritin kam shumë gjëra për të thënë. Krenar Ali Mehmeti? Por... Ai është, ai, Krenar Ali Mehmeti, ja ku zbulohet. Ali Mehmeti, faleminderit ju për bashkëpunimin. I lutem faleminderit edhe për jush. I urej gjithë mirë dhe Indrit Fortuzit. Kjo qatë ki diskutuat, ki folët tani, është një eveniment shumë i rëndësishëm, që dhe për karrierën, ka qenë me të vërtetë një ndeshje shumë e tensionuar, por në sajt Indritit, që dhe ne ngjerëm të shtangur nga jo pritje tifozëve të Fierit, ishte dhe fillimi i kampionatit, ndeshja e tretë në Moskavë, por një kundër përgjigj Indriti me mënyrën e vetë. Besoj e shinit ashtu për herë të parë, me atë nervozitet. Po. Nuk ndodhte shpesh. Na bën habit gjithëve, sepse ky është një tip i qetë, zakonisht ky më shumë flet sistem me anë të këmbëve, duke shënuar gola dhe ne u habitëm reagimin e tij, por kishte një reagim të drejtë dhe kundër përgjigj me mënyrën e vet më të mirë. E qartë. Ali Mehmeti, do të pyes pak, si është Fortuzi jashtë Shqipërisë, sepse dihet që kur shkojmë ne në një vend tjetër, qoftë edhe si turist, jo vetëm për pamje profesionale, jemi më të lirë, të kompleksohemi. A mund të na tregosh pak jashtë fushës së gjelbër, si është? Është një shumë korrekt.
Shumë korrekt, shumë e frushë me tjetë se unë kam pas fatin që të shkoj edhe të ndjekve në Greqi, kur ka qenë kaluit të futbol në Greqi, jemi të kuar dhe atje. Dhe është, pra, opinioni gjithë është një opinion jetë zekonisht i mirë, që është një opinion të vesot, është diçka që është vëndësjesht me djezë me mundin e ti. Dhe është një mërit të cishë të familjes si dhe indritit, për këte reputacion të madhë që ka. A pati në një moment kur ju rritë mundja, u bë mundje madhë, pas në i suksesit të jashtëzakonshëm? Nuk e di. Gjakos ka qenë me mu, ka qenë me mendje në vend, të shi nuk e di. Ka qenë dhe merita e shëshërisis në batë, më së të rrë shumë, se të godis një shpeshe. Jo, është e vërtet, kemi qenë një kolektiv shumë i bugur, kolektiv shumë i mirë, shumë kompakt me njëri tjetërin, sa që dhe indriti ka pas atë influencën e vetë në këte kolektiv. E nërë, do të falë, që një ofta, po të që bërë atë pozicionin upside-it në peqin, do të një fisha pa tjetër, sa e ishtë një gjarë më e bugur. Pozicionin upside-it ka qenë, nuk e qenë, ka qenë në fije, ka qenë në indeshe tjetër, kurse në peqin ka qenë një histori tjetër, që unë nuk deshe me i prek to, që ishtë një moment gjavë, nga në i ofte. Por e në të dyja shumë të bukra këto, kanë atë lezetin e vetë, por fashën dhe shumë e të regu gjënë më spikatme. Kanë qenë në vërtet, kemi kalu shumë mirë. Shumë bukur. Kam një nostalgji shumë të madhe për atë brez dhe për periudhën. Shikoj, një nga arsyet që unë fëndosën se të leja dhe futbolin, ka qenë thjesht që u filloj duke u prishur klima, nuk kaloni ma që mirë, nuk ishte dhomat të gjveshjes dhe por... Kolektiviteti dikurshëm. Okay. E për shëndesim ndërkohali me Metin, faleminderit edhe njëherë, ishte kënaqësi. Faleminderit. Mirë, dy miq të gjetur. Dy miq të mi kanë qenë miq të ngushtë që unë kam pasur në ekip, domethënë që rria, bileza dhe sotë sa ditë vazhdojmë përsëri rrim shumë nga shokët, domethënë përgjithsisht unë shokët e mi të ngushtë i kam nga sporti. I kam nga sporti që kam fituar, qenë, i kam fituar, sepse i meritur, kemi vjedhur në një kohë që edhe nuk kemi pasur qëllime nda njëri tjetëri, kanë qenë thjesht një lej pasërtie, dhe atër e fitohen dhe shokët. Filtërsi, dhe shokëri. Shojmë, dëgjojmë edhe një gjarje në tretë, si thua. Je gati? Gati. Okay. Kemi pasur thot ndeshje me Dinamon. El Sayed ishte president atëhere për para ndeshjes, për të na karikuar e i filloj të na fliste një e nga një. Po na thoshtë që duhet të godisnim portën e kundështarit nga larkë. Më thot mua, po ti, pse nuk godet nga larkë, se ti ke bërë dhe gola? Unë ja kthej, do ta kem parasysh që sot. I fundit, thot, ishte indriti të cilin e kishte afër presidenti në kratë djatë. Dhe të drejtohet, po ti ore, çfarë rri duke e kthyer topin, pse nuk godet? I them unë, thot ai. Deri te kund ishen rregull, kurse kti me stilin e vet mos e kërko të gjuaj se ka 10 vjet që i fiton lekë të presidentëve me këtë fintën e vet. Vërtet, kish ard mema, ard mema. E shohim nëse është apo jo Ardian Mema, dhe është Ardian Mema. E kemi gjetur. Pa, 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 kjo është sepse përdorim dhe kujtem shpesh, është një batut. Një batut që në base ka qenë një nga cilësit e mija, që unë gjithmonë tribloja kundështarin dhe nuk kam qenë një goditës shumë i mirë i portës, po i shënoja golet më shumë nga afër, ose me një triblim. Dhe Ardi ka qenë nga humoristat e ekipit, patën kishte një shkallë humorit lartë dhe shpesh herë thoshte që ky me këtë finte ka ngër bukë gjithë jetës. Ti tani e thua. Ti do ta heqë. Hiqe, okay. E kemi Memën linë telefonike, përshëndetje. Përshëndetje. Sa bukur do të ngëllon që gjithë futbollistëve i thrasë në mbi emër, jo në emër. Po kënaqem sot. Mema. Ju bësh të mbesh gjithë aty, më falni se nuk e shof, jam në një zyrë edhe nuk e shof. Dhe do t'i uroja për emisionin. Faleminderit. Keni morë një ish futbolist ju, i Tiranës, që unë kam kaq kohë që kam lutë me ta, dhe kemi kalu një periudhë shumë bukur bashkë, kemi qaj kujtëm njëri tjetërit, kemi qaj kujtëm dhe dhite tona që kemi lutë futbol. E përshëndesim dritin, edhe mendoj që ka qenë ndër figurat më të shpikatur e të klubë futbol të janë. Mema, të të pyes pak, se kur ke miqësi, pa tjetur që ndanë edhe çështjet e jetës private me miqtë të tu, apo jo. Do më të regosh se si është Indrit Fortuzi si familjar, që thot është një njeri shumë korekt që pavarësisht angazhimeve edhe sakrificës që bënte për shkak të distancave fizike, e kishte mendjen gjithkohës atje tek njerëzit e dashur?
Po, besoj tipi i ndritjes, sepse neve nuk kemi nevojë ta njohim shumë më tepër se sa mund ta njohim domethënë njeriu karakterin e tij në raport me shokët, raport me veten, kupton? Dhe nuk e diskutoj këtë pjesë si është ashtu si shkolli ndriti. Alo? Të ndihni? Po, të ndihni? Jo, ishte përstaj për këtë karakterit ati dhe do, nuk diskutohet këtë pjesë, nuk e ditë se ma bone pyte bilës. Me mam, a pati në një... Po? Urdhës në në pyte. Më dëgjon, okay. A pati në një sugjerim nga ana e miqve të cilët kishë ndarë karjera futbolistike me Fortuzin në periudhën kur a i ju fut politikës? A ishtë ju të gjithë dakord? Çdo gjë e mirë që dohon që neve na duket për dohon për shokët ton, besoj se ka qenë zjerë e mirë për Indritin. Dohon ai është aq inteligjent sa sa ta kuptoi të mirën të keqen për sa i vërtet vetes vet. Dhe mendoj që çdo gjë që të mirë apo çdo gjë të mirë që ai mund të bëjë, besoj se do jemi dakord që të gjithë. A e kuptoj. Është një person që fal shpejt Fortuzi, apo është një person që të mban shumë inat? Indriti ka pas 2-3 fërkime, po nuk poja sa më aty në studio, se të do filloj... Na i thuaj. Një ju më ngush ka pas fërkime, ka pas kojtë prengën. Kusë me ne tjërë, për temën kemi shkujtë gjatë gjithë kohës, ka qenë edhe një ekip shumë i mirë, ka pas një harmoni të veçantë, ne kemi njërë si kemi njohë dhe familjarët, dohën familjet e njëri tjetërit, kemi kalu shumë mirë, dohën edhe pjesa që kemi qenë dhe futbolistat, me ne që kemi qenë futbolistat mirë dhe kemi kalu periudha bukra bashkë, edhe zakonisht pilot kjo që kur kalon të periudha dhe bukra fitore, fitime kupash e trofesh. Po, pa tjetër, mirë. Zdoj gjë shkonvaj. Shkonvaj, pa tjetër. Me ma, të përshëndesim atërre, faleminderit që. Faleminderit. Ishte këtësi. Faleminderit. Fortuzi, si undjeva? Shumë i privilegjuar, është me të vërtet kur ndigjon fjallë të mira, se të mos nga kolegët, po është me të vërtet që ne kemi kaluar një periudhë shumë të mirë, në më dhënë ka qenë në base nga periudhët më të arta të futbolit ose të karierës ime, sepse kam kryuar shëqërin, kam kryuar një loj afrimiteti me njerëzit, me kolegët e mi, është e vërtet që në sport njifën dhe karakterët e njerëzve, sur të mos kur këtë disa vite, sepse ke oscilacionet, ke të mirat dhe të qijat, ke pozicionet vështirat njët që gjëndesh edhe në pozitat të privilegjuar ose në majat e karierës të ndë dhe aty shikon dhe karakterit e njërës. I ke parë në njëherë nga lartë poshtë kolektët tu? Absolutisht jo, sepse ata që ne kemi mësuar dhe ne është edukuar që kur jemi rritur nga fëmit, është që në një garë futboli, në një garë në cilën ti e fiton, nuk e fiton kur i vetëm. Pa mërësit se mund të shënosh golla, pa mërësit se mund të shënosh, e fiton gjithë bashku. Ashtu se kurse edhe e humbur. Pra, ne kemi qenë gjithë njësoj, pa mërësisht, sepse me ardhin e kohës, fillun base edhe ato disniveli i pagesave, ku njëri mund të paguaj më shumë, por asë njëherë nuk është parë në fushën e lojës, se cili ka dhe në kontributin e vetë dhe se cili ka pasur. Dhe asë njëherë nuk është parë një lojë diferencimi atyre. E qartë. Mirë, me këto fjallë të bukur edhe të mbyllim bisedën edhe programin një kosisht. Faleminderit për ftesën dhe ndjem shumë dhe urej dhe ju për njësëm. Uknaqe, mua më gjithë shumë mirë. Dhe kam një oftim për të gjitha zonjat që e kurojnë pamjene tyre, ka ardhur, kam britur në pendium të këtë tëja, koleksioni ri i veshjive për anverver 2014, ndaj duhet nëzitoni shpet, sepse ka gjyra kaq të bukura, po nga tjetër edhe shumë cilësore. Bashkë të takojemi nesër, faleminderit që na keni ndjekur, miru pafshim.